Shqipëria ka dënuar me forcë sulmet e Iranit ndaj Izraelit. Presidenti Republikës Bajram Begaj deklaroi se Shqipëria dënon sulmin e paprecedent të Iranit ndaj Izraelit dhe se çdo përshkallëzim i mëtejshëm mund të rrezikojë paqen dhe sigurinë në Lindjen e Mesme. Shqipëria dënon ashpër sulmin e paprecedent të Iranit ndaj Izraelit dhe shpreh shpresën e saj se nuk do të ketë përshkallëzim të mëtejshëm. Çdo përshkallëzim i mëtejshëm mund të rrezikojë paqen dhe sigurinë në Lindjen e Mesme. Dhe të ketë efektet të pakthyeshme në një shkallë më të gjerë. Në mesazhin e tij, kryeministri Edi Rama në emër të qeverisë shqiptare shprehet se dënon me forcë sulmin e paprecedent të nisur nga Irani kundër Izraelit, i cili përbën një kërcënim për destabilizimin e rajonit në mënyrë të pakthyeshme. Ne qëndrojmë në solidaritet me popullin e Izraelit dhe mbështesim plotësisht përpjekjet e partnerëve tan drejt depërshkallëzimit. Shqipëria kërkon vetëpërmbajtjen e palëve dhe thekson nevojën kritike për një armë pushim në Gaza. Duke u siguruar që të gjithë pengjet të kthehen të sigurt në shtëpi. Nga ana e tij, shefi diplomacisë shqiptare, ministri për Evropën dhe punët e jashtme Igli Hasani, deklaroi në rrjetet sociale se ky përshkallëzim është një kërcënim i rëndë për sigurinë e Izraelit dhe të gjithë rajonit. Ai këshilloi shqiptarët në këtë rajon të ndjekin udhëzimet e autoriteteve lokale për përditësimet e sigurisë publike dhe të kontaktojnë ambasadat tona për ndihmë. Ndërkohë në një reagim tjetër, Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme bën të ditur se është në komunikim të pandërprerë me ambasadën e Republikës së Shqipërisë në Izrael, si dhe me të gjithë shtetësit shqiptar, me qëndrim të përkohshëm apo të përhershëm në Izrael. Ministria u bën thirrje të ndjekin e të zbatojnë udhëzimet e sigurisë të bëra publike së fundmi nga autoritetet vendase, si dhe të kontaktojnë në celular ose WhatsApp me numrat e telefonit të ambasadës shqiptare në Izrael.